mirë. Vazhdoj me Arbër. Ardenica Restaurant Hotel. Ti e ke qik në gjashme me Bardylin historinë. Ke nisur me babin që i vogël, a? 95-ën. 95-ën. Po, kemi nisur. Pamja e restorantit, vetëm një sekond, ka një pamje magjike mbi gjithë fushën e Myzeqesë. Nga Adriatiku në Njërnan, deri në Malin e Shpiragut dhe Tomorrin në anën tjetër, nga derdhja e Shkumbinit, deri në derdhjen e Vjosës në jug. Pra po do shohësh një pamje 360 gradë, që mund të shohësh të gjithë fushën e Myzeqesë, edhe fushë me shumë ngjarje historike, në fakt, të rëndësishme. Betejë pare Savrës është bërë aty, mbritja pare Osmanëve, po aty ka pasur, është bërë dhe betejë e fundit e 1913, aty ka kaluar karvani pavarësisë, që do shpallë të pavarësinë Vlorë, shumë zonë historike. Si e nisët? Në 95-ën kemi nisur me familjen, babaj edhe nena. Po çfarë lidhje kishte babai? Ishte marrë me këtë punë? Babai im ka qenë kamerier. Ka qenë kamerier, pra kishte lidhje me profesionin. Me zanatin, po, edhe. Pastaj ndërtuam atë vendin aty dhe kemi pasur. Pse pikrisht atje? Po babai im është nga fshati aty poshtë, edhe gjithmonë tek Kodrina aty e sipër, domethënë kishte dëshirë edhe e mori e ka bler atë Kodrinën. Po. Domethënë dhe ndërtuam një lokal ka qenë shumë i vogël. Modest. Vitin 95, po. Biles ka qenë me dru pishe, gjithë me pishat e sezonës aty. Po. Pastaj duke punuar, duke hecur, domethënë. Eci mirë që në fillim? Patjetër, ka ecur mirë. Sepse është kryqëzim rrugësh që nga të gjitha anët. Ka ecur shumë mirë sepse kishte shumë klientel nga pjesa që edhe pamja, siç e ke parë sipër edhe kemi bërë lokalin, kemi bërë shtesë tjetër, pastaj një restoran tjetër. Punoi ecë si të gjithë, domethënë, sot kemi arritur me 4 salla, restoranti dhe hotel. Hoteli që është bërë para 2 vjetësh, domethënë. Sa vjeç ishe kur e nisë Arbër? 8 vjeç. 8 vjeç me babin. 8 vjeç. 8 vjeç edhe ti, ha? Edhe nuk je ndarë që 8 vjeç aty? Për ditë punoje? Sot 32 çdo ditë atje. Çdo ditë atje? Çdo ditë atje. Edhe vazhdoj akoma patjetër. Po patjetër, po tani edhe administrove, po kur ishe bas babait gjithë ditë? 8 vjeç, po. 8 vjeç. Punoje vetë 8 vjeç? Patjetër, patjetër. Çfarë thua? Po po mos doje të punoje prindrit tanë të qellonin në dy. S'është si tani të keqem ne. Kamarier mbrapa familjes, ngrija pjata derisa pastaj në moshën kur jam rritur e kam marr vetë për sipër, domethënë tani që ndjek menaxhimin. Se edhe i ngrije vetë, do të bëhesh e punoje vetë direkt, ë? Edhe para 2 orësh, para se 2 orësh. Para 2 orësh po, më tani e diun që do punosh, se tani s'të lë gjë, por tas 8 vjeç në statusi që s'do të punoja, e ka për ciklin. Dhe unë dhe ai jemi. Po se ndej dhe punës në kokë harroje se, kështu që ai muhabet është kot. Gjithë tjetër, ai që e nis duke punuar, gjithë tjetra i shkon duke punuar. Po e nis e pall, pall do të. E flasi kështu si koncept që ai tani është në moshë qetësi e dy të gjithë veten si dhe unë dhe ai me që jemi të dy. Lëre të vëgjë mos i ngri tani mendjen. Blendi di se blendi ka parë. Po kemu mos punon ti do punosh. Nga 2010 pastaj kemi filluar me turistët e huaj. Po. Kanë qenë në numër të pak në atë kohë, domethënë që fillonin një autobus, dy autobuza. Tani ka arritur 6.000-8.000 veta në sezon. 6.000-8.000 veta në sezon. 6.000 kemi mbyllur vjet, që kanë qenë gjithë rezervuar nëpërmjet agjensive turistike që na rezervojnë, plus edhe turist që vinë, domethënë rastësisht që porositin ala fakt. 6.000, 6.000 persona. Persona. 6.000 persona. U i thon gati 200 veta në ditë. 6.000 persona ka qenë. Nga maj që ka filluar vjet deri në tetor, kemi mbyllur 6.000 veta. Ah, gjysmë sezon, vetëm sezoni i bie 400 veta gati në ditë. Po. 350-400 veta në ditë. Si vjet ka nisur shumë mirë, ka nisur më herët. Të huaj apo shqiptar? Të huaj. Flas po për të huaj. Shqiptarët normalisht vazhdojnë janë përditshëm edhe në shtun diel po ashtu. Po janë ata që kalojnë e din, që din pikat ku anë dhe ku rrin. Si vjet ka nisur më herët me të huaj? Ka nisur më herët apo vazhdoi gjithë vitin? Se kam përshtypjen kam parë të huaj dhe në janar dhe në shkurt këtë vit. Po, ne kemi nisur në mes shkurtit. Në mes shkurtit, në mes shkurtit kemi. Çfarë janë shumica? Shumica janë italian, gjerman, austriak, francez. Këto dy vjet ka pasur shumë spanjoll, prurit shumë spanjollëve që kanë. Po pra spanjollët janë ndër numrat e parë që po mbrin Shqipëri dhe vetë po e kuptoj pse ky interes i spanjollëve. Si vjet është akoma më tepër. Janë vendosur çartrat, po jo për te i kësaj, shof ka më shumë se sa. Mos ka vetë shumë komunitet shqiptar atje edhe ndoshta ndihen komod. Jo, madha që kemi në atje. Në Shqipëri pesyet kushtojnë më lirë se në Spanjë. Kushton më lirë. I problemi është kushton më lirë. Çmimet akoma në Shqipëri janë shumë më të lira në raport se njerëzit i krahasojnë nganjëherë gabim. Po që të gjesh hotel siç thash 50 metra, jo 50, po 10 metra nga deti që i ke këmbët në rër. Nuk e paguam dot me 60 euro për me gjithë ushqimin, nuk të ndot. Dhe hoteli tani
Hoteli viti dytë, jemi me 12 doma, do më thënë funksionon butik hotel, dhe në booking po thuaj se jemi full. Full, edhe hoteli? Po, deri tani 90% do më thënë është rezervuar. Po me për ushqim si a bëni, ushqim zonës? Po, se ju kam parë që keni ushqim tradicional. Po, pa tjetër nga pjesa e zonës, do më thënë, tek pjesa e fshatarve, tek bujësia të gjithë, do më thënë, me gatimet e zonës, edhe vazhdojmë, jemi mirë. Po, personel? Personel, si gjithë djetë, por thajmi se dojë dalim. Do më thënë, probleme është, po. Është probleme? Probleme është, pa tjetër. Është më shumë se sa për para? Po, po, pa tjetër. Se ikin? Ikin gjithë pjesa, ikin jashtë. Ikin, dhe këthejmë dhe kësaj, se dhe kjo në pak është nga gjërat më të çuditshme. Zamira, Merd Butik Hotel, kur keni filluar? Atëherë, Merd Butik Hotel ka filluar të funksionoj afërsisht para 3 vitesh. 3 vitesh? Po, pra mund të quajmë vetën në disi të rinjë, do më thënë, në këtë fush. Po, përkon me një rritje më të madhe të turizmit, me numër më të madhe kërkoshin kapacitete, po? Normalisht po, do më thënë nga fillimet e ti ka pasur një rritje nga viti në vit, do mos këtë vit, do më thënë ka njësur sezonit, pak të në ka njësur shumë një. Sa doma keni? Ne kemi, janë 10 doma dhe i 11 është apartament që mund të akomodohen 4 dhe 5 persona, ndryshen nga domat e tjera që janë për 2 ose 3 persona. Pra, që është një apartament që merë një familje, po dojë që tjetë... Këto janë pamjet? Është në qëndër? Është tek bulevardi kryesor i qytetit Korçës, është tek një nga lagjet tipike, do më thënë, të vjetra korçare. Shpije vjetër korçare? Ka qënë shpije vjetër korçare, është prishur dhe është ndërtuar nga e para, pra është një objekt i ri i ndërtuar, normalisht është ndërtuar me standardet bashkohore. Por me stilin klasik të Korçës? Jo, është disi më modern, do më thënë, nga ndërtesat e Korçës. Ky është ambienti i recepcionit edhe ambienti i pjesës të jashtme që përdoret edhe për kafe ose edhe për mëngjes si nga klientët e hotelit, ashtu dhe nga klientët nga jashtë. Kjo është pjesa jashtme e hotelit. Po, po nese, ka ruajtur karakteristikën e Korçës, do më thënë me kandjelat, do shta jo dizajnin 100% të gurit e këto, po e ka ruajtur. Si shpjegohet ky sekret që Korça nuk bie? U bë 15 vjetë që është destinacioni më stabil në Shqipëri, hiqë destinacionet e plajit. Unë të them të drejten... Veç Lakrorit dhe Serenatave. Janë, shërbimi është. Është shërbimi, jo, vërtet është shërbimi, jo, sepse unë jam nga qyteti Korçës edhe normalisht punojnë në një nga hotelet e qytetit Korçës, por në krasim dhe me vëndet e tira, ku unë kam shkuar vetë, do më thënë, si turista ose për pushime, kam vërrej që shërbimi nga qyteti Korçës të qytetet e tjera ndryshon, sepse nuk e di, jemi njërës disim më të dashur, më të afërt ndoshta, por shë... Tani do pëtuash të drejten, po drejten fare. Kush ka qenë vënd jashtë Korçës që ke pasur shërbimin më të mirë për ty dhe më të keqë? Ose vritë më ndjethu e të mamë, do të shajmë që i ka ta të keqët, po... Si emra të tentë të drejtën... Si zonë. Jo, që si zona, si zonë. Jo, si emër individ. Të gjitha kanë qënë të mira, por me e keqëa që mund të zgjedhë, ka qënë në Ksamil para diku 2-3 vitesh. Mëse shkuar në kulën të gushtit? Jo, ka qënë fillimi sezonit, edhe... Keqës, pra. Ka qënë, për mua ka qënë skandal. Ushimi njërë, dakort, por ka qënë pjesë e shërbimit nga kamarierët, sepse shërbimi shumë i keqë, mënyrët folurit shumë e keqë, shumë e vrashtë. Të ma thonë dhe shumë shqiptarët Kosovës dhe nuk e di pse kanë këtë problem, thonë që kamarierët janë pak të vrashtë në Shqipërinë, në disa zonë. Të venë në sikletë, do me thënë, edhe në qëse e ha ushimi dhe në qëse nuk e ha, është një... Edhe ti ndjesh keqë, thua? Të bënë që të qosh, po vëndi që jenë ndjerë mirë me eksperiencë? I që Korçën. Përveç Korçën, sigurisht. Dhe në dërmi, po edhe të këvëndet e tira në borsh në base, po që kam gjelur e knashur. Në kam bështybjen knashur, do më dhe më mirë janë restorantet familjare me strukturat vogla. Dështoj edhe beratin përveç pjesës të plajës, do më thënë. Kam bështybjen dhe Gjirokastra ka shërbim shumë të mirë, me sa kam parë në sfund një shritur. Beratin e Gjirokastra janë dy zonat me shërbimet më të mira që kam parë në, nëse flasë shërbimet vogla, jo në nivel të restoranteve ose të hoteleve. Qëfar ofronë Korçë atje dhe qëfar turistë shka njerë? Atërë, do më thëmë, përveç turistëve që vinë nga Shqipëria normalisht, ka dhe turistë Gjerman, Frances dhe Italian. Do më thëmë, të pak thënë, tek hoteli jonë, këta janë gjithmonë që janë... Por që dhja ishte që Korçëa ishe rrëth 80% me turistë shqiptarë. Êshtë qyteti me numrin më të matë të shqiptarëve që vizitojnë, ndryshëm shumë nga Gjirokastra që është 93% me të huaj,
është kryesisht me shqiptar. Pse shqiptar? Normalisht Korça sepse festat e nëntorit, festat e dhjetorit, pra Krishtlindjet dhe Viti i Ri edhe Pashkën normalisht tani që në mos gabojmë në maj, është gjithmonë e preferuara, domethënë për sa kushton dhoma në hotel. Atëherë ne jemi me, domethënë dhomat i kemi në disa standarde, dhomat që janë standarde shkojnë në çmimin 76.5 euro. Dhoma që është më vogël se standarda gjithmonë në hapësirë flasim shkon 67.5 euro, ndërsa dhoma që është më e madhe se standarda shkon 87.7 euro. Dhoma e gjitha për dy persona. Për dy persona dhe gjithmonë në çmim është i përfshirë mëngjesi që është në formë bufeje dhe gjithashtu dhe disa gjëra të tjera që janë në dhomë ekstra. Që janë të përfshira gjithmonë brenda çmimit. Ka frekuentim? Patjetër që po. Është plot, ë? Po. Turist apo shqiptar më shumë? Dhe shqiptar, turist, domethënë të paktën për këtë vit që flasim që ka nisur, ka filluar që në muajin shkurt që ka pasur dhe turist nga. Që në shkurt ka filluar turizmi, përveç fundjavave, flasim se fundjavat mushin me. Fundjavat janë gjithmonë. Ka qenë edhe gjatë javës, ë? Po, fundjavat janë domethënë kryesisht nga shqiptarët që frekuentohen, domethënë e premtja dhe e shtuna, ndërsa gjatë javës janë më shumë turistë huaj.